Edhe këtë shkurt është imbuluar me dëbor. Por këtë fundit kjo kodër e sharit në rëselis të dragashit nuk e mbajti 5 vite më parë. Në këto themele ishin të vendosur shtëpit e familjes Reka, 11 antartës e cilës kishin humbur jetën tragikisht pas një ortegu që kishte rëshitur nga kodra mbrapa meje, në të cilën banorët me vet iniciativ kanë vendosur disa shtylla për të parandaluar një rëshitje të njëjtë dëborës e cila do t'i rrezikonte ata. Nga kjo tragedi në fakt në familjen Reka, kishte mbjetuar vetëm Amsera, që aso kohë ishte 5 vjeçare. Edhe tash pas gjithë këtyre viteve, lagja ku ajo jetonte me familjen saj, po thuaj se është boshatisur. Por frika ende mbijeton në këtë fshat nga urteqet e mundshme të dëborës. Këta banor që i përkasin kryesisht komunitetit Goran, tregojnë edhe për shembje të leta që këtu ndodhi në vazhdimësi duke rrezikuar shtëpit pranë kësaj kodre. Bura prap mund të rrëshqas, askush nuk interesohet për këtë vend, ne me vet iniciativ kemi vendosur disa druj në kodrë për të penguar sa do pak rrëshqitjen e borës. Të njëjtin shqetësim ka edhe një kushëri familjes Reka, që nga orteku i 5 viteve më parë u dëmtua më së shumti. Aspak nuk është e sigurt kjo kodër. Ne kemi frikë sidomos pas asaj që ndodhi 5 vite më parë. Prej asaj kohe, askush nuk ka ordhur të na bëjë një zgjidhje për rrezikun që na ka noset. Në këso situate, këta kanë vetëm një kërkesë për institucionet, qoftë nivelit lokal apo qendror. Dikush nga ministria duhet të vijë dhe ta vizitoj këtë vend, sepse mund të ballafaqohemi sërish me orteqe. Por zyrtarët komunal po e mohojnë se nuk kanë investuar për të parandaluar ortekët nga kjo kodër. Sipas drejtorit për shërbime publike në komunën e Dragashit, Tefik Krasniqi, pas tragjedisë komuna ka shpenzuar afro 70.000 euro në mbjelljen e pemëve që do të pengonin rrëshqitjen e borës. Por Krasniqi, me të cilin klani kontaktoi me telefon, e ka pranuar që rreziku ende ekziston. Megjithatë, sipas i komuna ende ka plane me organizata ndërkombëtare për të shtuar mbjelljen e pemëve në këtë përpjedhje. Por derisa shumica banorëve thonë se kanë frikë, këtu ka edhe të tillë që i kënaqen tatpjetës nga kodra.